E treta duke e ditë që resurset tona janë limitume. E katra kur mendojmë që paret e shqiptarve, dhe që duhet jo t'i administroj qeveria, po t'i drejtoj, t'i orientoj politikat ekonomike, mund t'jenë më prodhuese në disa sektor të tjerë. Dhe kjo është shumë rëndësishme. Plus që zhvillimi i vendit, i ekonomisë vendit, ka nevojë për sektor të tjerë, nuk mund t'i drejtojmë vetëm turizmin e, me çfarë do bëjmë ne? Për momentin këtë kemi. Mirë, pa, po, jo, më nuk kemi këtë moment. Jo, ky është mentaliteti se për momentin ka ca parë të lira. Na përdor. E dim gjithë ka vit. Dhe për momentin kemi edhe ca toka të lira akoma. Ke parë gjë akoma. Prej, ato do të pikërisht pra se e di mirë unë. Vetëm shumë sinqerisht. Atje kupton? Ka parë? Ka edhe ca territore të lira akoma? Ka dhe një sistem liberal për t'i dhënë letë. Sistemi nuk është fort liberal. Edhe pasimo letë ndërpër. Është vetëm në një dorë, po që rëndësi i ka, po desh ajo dorë atë jetë. Kuptoj. Të treja këto kombinacione bënë që të ndërtohen të mbi... Ndërsa unë them që do ndërtu në dryshe mekanizme. Da që... Dendi, nësa i përket pyetjes... Kur Zamir Mane filloj tegun, shumë nga ne i thanore t'i ke lujt mensh. Ti shëgjyke e zgjidhe që të unë, të që po meresh me këtë. Kur më nëzirë një projekt, më nëzirë një studim më sakt, jo projekt, dhe Zamiri kishtë studuar që atëherë, kur shumë një sa nuk e dini që do bëjë tegu, me rrath se si do merte klientët për tegun dhe nga Kosova dhe nga Macedonia. Të shikë, këto janë në mabete biznesës private, mund nuk me interesën shumë, për Zamiri mund jeti mund që rritë dynjasë, por unë nuk merë me këtë punë më bjerë, unë merë... Që bëhet e mirë për Shqipërinë edhe për tarmën e Shqipërinë, jo që bëhet e mirë për Zamirin. Edhe unë kam të njëjtat me rrugë si ty. Por, kur sipërmarrja e cila investon ca para dhe ka mbrapa ca ekspert që quhen bankier, ka bërë ca analiza dhe thotë që këtu ka kapacitet për të investuar dhe për të zhvilluar, ti mendon se do qohen ca burokrat në ca bashki, në ato stafe që ti e disë që atë si e kanë edhe do dërëbëzojnë në këto projekte, unë thëmë si përmarja dhe banka kanë drejt, dhe financa kanë të drejt. Po, unë dhe sa ide për atë makrë në bimë publikë. Unë dhe më se... Për ti qëndruar temës, qëfar mund të përmirësohet, nëse mundem, në sezonin e ardhshëm turistik, unë do thosha që ne duhet të shfrytëzojmë këtë kapacitet që kemi, këtë djelë që kemi, që ta zgjasim sezonin turistik më shumë. Pra, në qofë se ti the që shqiptarët më një shtator këthehen punë dhe nuk shkojnë më në plashë. Nuk shkojnë, është tradita e Shqipëri, bines pora shiu, 20 gusht, nuk shkojnë më. Kjo edhe mund të ndryshoj dhe këtu sigurisht që ndikon pastaj edhe qëfar do ofrojnë dhe qëfar do ofrojnë sektori turizmit dhe hotelet si shërbime për ta shfrytzuar këtë kohë që ndoshta nuk shkon dhe lahesh në plazh, por e shfrytzojnë dhe hotelet për të ofruar paketa më të lira, për të ofruar shërbime të tjera, për të kënaqur më ndryshe buzdetit në vend të kafeve që janë mësuar shqiptarët përgjithsisht. Pra sezoni turistik duhet zgjatur më shumë, sepse kapaciteti është. Shtatori, tetori janë muajt mrekullueshëm. Po zgjatet jo me shqiptar, sezoni zgjatet me turistë të huaj. Me shqiptarë të huaj, ne për mua ne shqyrë që kemi Kosovën, sepse Kosova na ka mbajtur këtë sektor turizmi dhe faltyre jemi këtu ku jemi. Shqyrë. Kështu që shqyrë që e kemi edhe inshallah ta kemi për shumë e shumë vite. Janë 52% me e kemi ne. Dhe krahas kësaj, do thosha gjithashtu se Olti atje, ja thash dhe më në pushim, ka një model shumë të mirë të operimit të hotelit të ti, në Golem. Dhe ky model, operimi, menaxhimi, duhet shumë fishuar dhe duhet krijuar një shkollë turizmi e mirëfillë për t'i trajnuar, të rinj shqiptar. Ke edhe ke shumë madje. Një nga shkollat më të mira të hotelerit turizmit është në Vlorë. Dhe do duhet i thrisni dhe njëtë bërë një emision. Shkolla tjetër ke në Tiranë. Vetëm numri i nxënësve që shkojnë në arsimin profesional ndër vite është rritur me disa shifra. Dhe këta çuna vajza djemë të rinj që shkojnë janë vinë nga shkollat hotelerit turizmit. Mjafton mund të pyes se ka një bashkëpunim shumë të mirë me shkollat profesionale në Shqipëri. Cilat janë këto shifra të këtyre shkollave? Janë modele shumë të mira të marra nga Gjermania për mënyrën se si funksionon arsimi profesional, dhe tashmë është kthyer në një traditë. Ka nisur në 2014-ën për të potencuar,
dhe më pas ka kaluar dhe shkollat e arsimit profesional në Shqipëri janë pothuajse në të gjitha qytetet, janë në një situatë komplet të ndryshme nga që kemi sot.